Shqetësimit më të fundit të ngritur nga Kryeministri Sali Berisha mbi tarifat e larta të telefonisë celulare, i nevojitet një bashkëpunim ndër institucional më i lartë mes autoritetit të konkurrencës, entit regulator AKEP dhe zyrës së mbrojtjes së konsumatorit. Kështu u shpreh kryetari i autoritetit të konkurrencës Lindita Milo, duke parë këtë bashkëpunim si një zgjidhje të vlefshme për të luftuar pozicionin monopol dominues të kompanive celulare të cilat operojnë në tregun vendas. Tregu i telefonit celulare nuk është si çdo treg tjetër, por është një treg i cili ka kushtëzime në numrin operatorëve që hyjnë në treg. Dhe duke patur një pozicion monopol natyror, të themi, sepse nuk është e mundur të hyjnë shumë operatorë, ndërhyjnë ose rregullohet nëpërmjet enteve regulatore dhe në këtë rast ne kemi AKEP-in. Pra, kjo do të thotë se autoriteti i konkurrencës nuk është institucioni i cili përcakton se sa eksaktësisht duhet të jetë tarifa. Por është institucioni i cili studion sjelljen e firmave në treg për të parë nëse bëhet fjalë për abuzime me pozicion dominuese kur këto firma kanë pjesë të konsiderueshme tregu, pra kanë një pozicion dominues në treg. Sipas kryetares së autoritetit të konkurrencës Lindita Milo, balanca mes kërkesës dhe ofertës në tregun e telefonisë celulare në vend është tërësisht e deformuar dhe konsumatori shqiptar duhet të ketë më shumë kujdes ndaj mënyrës se si reflekton kërkesën ndaj këtij shërbimi. Dhe nga ana tjetër, ndoshta edhe konsumatori shqiptar duhet të tregoj pak më kujdes ndaj mënyrës se si reflekton kërkesën ndaj këtij shërbimi. Dhe këtu ndoshta ka vend edhe për një raportim më të mirë të aktivitetit dhe të veprimtarisë mbikëqyrëse midis autoritetit të konkurrencës AKEP-it dhe zyrës së mbrojtjes apo drejtorisë së mbrojtjes konsumatore nga Ministria e Ekonomisë. Milo tha gjithashtu se tarifat e telefonisë celulare janë tepër të larta për të trija grupet përdoruese, por ajo theksoi se tregu i telefonisë celulare nuk është si tregjet e tjera, pasi ky i fundit ka kushtëzime në numrin e operatorëve që operojnë në vend dhe si pasojë ka një pozicion të paevitueshëm natyror monopoli.